Si edhe vitin e shkuar, në bursën shqiptare të titujve alse, edhe në këto muaj të parë të vitit, tregtohen titujt qeveritar, bono dhe obligacione. Do të diskutojmë për ecurinë e bursës për gjatë muajit shkurt, siç është bërë tradit tashmë në fillim të çdo muaji pasardhës. Kënaqësi që të kam në studio me mua edhe sot është Erinda Fiku, specialiste e menaxhimit të riskut pranë bursës private të titujve alse. Faleminderit, kënaqësia është e ime. Si u mbyll muaji që lan pas? Muaj i shkurt vijoj pothuajse me të njëjtat trend si ai muajit janar. Për sa i përket numrit të transaksioneve të cilët janë zhvilluar gjatë muajit të shkurt, është një mesatare e njëjtë si në muajin dhjetor dhe në muajin janar. Sa po llogaritet volumi i tregtimeve? Ne do të kemi në fakt edhe grafikët? Po, do të kemi edhe grafikët për të ilustruar. Diku në vlerë gjatë muajit shkurt kemi pasur diku te 167 milion lekë, të cilët janë të përkthyera në bono, në obligacione thesari, të cilët janë tregtuara më tepër, ndërkohë që bonot e thesarit vazhdojnë që mos të jenë shumë të tregtueshme, siç kemi thënë për shkak të afatit të tyre të maturimit. Në këto transakcione, pjesa më e madhe gjatë muajit shkurt është fokusuar në transakcionet jashtë orareve zyrtare të bursës. Kjo për shkak se ne jemi gjatë 5 ditëve të javës, edhe pse nuk i quajmë ditë tregtimi, ne jemi fleksibël për të gjithë ata të cilët dëshirojnë të kryejnë transakcione në bursë. Ne vetë kemi mundësi që t'ja u japim këtë dritare likuiditeti. Ndërkohë, si shpjegohet që vazhdon të jenë të kryesisht pas orarit zyrtar? Për shkak vetëm të pjesës që është vetëm 2 ditë në javë, vetëm të martë dhe të enjtë ditët kryesore të tregtimit, kështu që gjatë gjithë ditëve të tjera bankat edhe klientët vazhdojnë që të kërkojnë të thyejnë titujt e tyre apo të blejnë tituj. Dhe kjo gjë është dhe një ndër arsye, sepse... Po ju nxit që të shtoni ditët e tregtimit. Sigurisht, neve jemi duke menduar shumë seriozisht këtë pjesë, jemi duke parë se në cilët ditë ka më tepër volume tregtime, në mënyrë të tillë që të jemi më afër edhe institucioneve financiare që duan të... Aktualisht, për ta rikthyer në vëmendje, ditët e tregtimit, dy ditët janë? Të martë dhe të enjtë. Janë vetëm 2 ditë të martë dhe të enjtë, megjithatë, duke qenë që ishte viti i parë dhe njerëzit nuk ishin mësuar ende me idenë e funksionimit të bursës dhe për çfarë shërben, besoj se vitin e parë ishin të mjaftueshme, megjithatë, gjatë këtij viti sigurisht që do të ketë ndryshim për sa i përket lidhur me vlerën maksimale që mund të ketë arritur volumi i tregtimit në një ditë, kanë ndonjë ndryshim me muajin janar? Apo me muajt për ardhës të vitit 2018? Nuk ka ndonjë ndryshim dhe nuk shërben ndoshta si vlerë për të krahasuar, sepse në ditë ndryshme dhe në varësi se cilat janë kërkesat dhe ofertat për të tregtuar këto tituj, është sigurisht edhe volumi i tregtimit. Kryesisht në muajin shkurt e kemi pasur vlerë më të madhe të tregtuar në fillim të muajit, në ndryshim nga mesi edhe fundi i muajit. Vlen shumë për të theksuar që janë klientët ata cilët vazhdojnë ende që të kenë kërkesë për të shitur titujt e tyre krahasuar me bankat. Ndërkohë që nga ana tjetër, për sa i përket titujve të cilët janë tregtuar më tepër, vazhdojnë të kryesojnë titujt me afat maturimi. Po, ne do të kalojmë në një tjetër grafik për të ndalur më në detaje. Regjia do të na bëjë të mundur. Jemi tek vlera e tregtuar, siç tham, bonot e thesarit nuk kanë qenë preferueshme për të tregtuar dhe nuk kemi pasur asnjë transaksion në bursë. Ndërkohë që tre janë titujt të cilët si dhe në muajin e kaluar, janë titujt 5 vjeçar 10 dhe kemi një rikthim të titujve 3 vjeçar të cilët janë tregtuar në bursë. Ndërkohë që janë që thuajse mungonin për gjatë janarit. Po thuajse mungonin gjatë gjithë janarit. Edhe në dhjetor kanë munguar, ndoshta për shkak edhe të faktit që titujt 3 vjeçar kanë një kalendar të tyre të mënyrës se si ato emetohen nga qeveria shqiptare, ndërkohë që titujt 5 dhe 10 vjeçar kanë një shpeshti tjetër të emetimit të tyre dhe kjo i bën që të jenë edhe më të tregtueshme për të gjithë investitorët të cilët i mbajnë këto tituj. Duket se ofrojnë më shumë stabilitet? Ofrojnë më tepër stabilitet, po qoftë obligacione 3 vjeçare edhe ato
4-5 vjeçare bëjnë pjesë, disa prej këtyre titujve bëjnë pjesë në titujt e referencës, të cilët është duke përdorur aktualisht Banka e Shqipërisë, dhe janë titujt të cilët bankat të cilët kanë marrë përsipër që të jenë zhvilluese të tregut, duhet të kuotojnë vazhdimisht këto titujt të cilët njihen si tituj referencë dhe kjo e bën që këto tituj të jenë më likuid dhe të jenë më tepër të tregtueshëm. Dhe kjo gjë sigurisht përkthehet edhe në bursë, duke qenë që vlera e këtyre titujve zë peshën më të madhe. Do të kalojmë në grafikët e tjerë për të parë ecurinë më të detajuar. Po, këtu kemi një përmbledhje të transakcioneve të për gjithë titujt e tregtuar në bursë dhe kush kanë qenë klientët për cilët apo investitorët për cilët janë kryer këto transakcione. Dhe siç mund të shikojmë, bizotërojnë gjatë gjithë kohës transakcionet për klientët, është një përqindje shumë e vogël e transakcioneve ndërbankare, të cilët kanë ndodhur vetëm për obligacionet 5 vjeçare, ndërkohë për të gjithë llojet e tjera të obligacioneve kanë qenë për llogaritë klientët të cilët janë kryer këto transakcione. Lajm i mirë? Ky është një lajm shumë pozitiv, se pavarësisht faktit që bankat kanë portofol më të gjerë të transakcioneve dhe të titujve të cilët ato investojnë, fakti që edhe klientët kanë një peshë dominante këto muaj të fundit tregon shumë pozitivitet për faktin që të gjithë investitorët, qofshin këto institucional, klientë thjesht apo banka, janë duke përdorur dhe duke kuptuar se si funksionon bursa dhe kanë ato mundësinë likuiditetit për gjithë titujt ato që ato mbajnë në portofolin e tyre. Do të kalojmë në vijim edhe në grafikun në vijim. Të tjerë grafik? Po. Grafikun në vijim, siç folëm dhe më parë, është për vlerat e tregtuar sipas ditëve të tregtimit. Ditët e tregtimit që neve kemi paraqitur në këtë grafik nuk janë të gjitha ditë zyrtare, sepse vetëm 2 ditë zyrtare në javë janë ditë tregtimi. Siç më thatë, pjesa më e madhe në fakt të transakcioneve rezulton se kryen përgjat ditëve të tjera, jashtë orarit zyrtar. Po, jashtë orarit zyrtar. Kjo faktikisht ka ndodhur vetëm gjatë muajit shkurt, sepse qoftë gjatë muajit dhjetor, edhe gjatë muajit janar, fokusimi i transakcioneve është bërë gjatë orareve zyrtare, kështu që nuk është një element për t'u marrë në konsideratë. Ky fakt, megjithatë, pjesa që shumica e investitorëve duan që të kenë këtë dritare gjatë gjithë ditëve të javës, pse jo mos ta japim këtë mundësi. Pa u ndalur ende te ky grafik, çfarë ndodh nëse zgjedh orarin zyrtar dhe atë jo zyrtar? Arsyeja, sepse neve e luftojmë dhe i ftojmë të gjithë investitorët që të kryejnë transakcionet e tyre gjatë orarëve zyrtare, është për shkak të transparencës më të lartë që kanë për çmimet. Duke qenë që janë orare zyrtare, kuotimet bëhen në platformën e bursës, pra pak a shumë shikohet se ku janë çmimet ditore në cilët këto transakcione kryen. Ndërkohë që oraret jo zyrtare janë, si të themi, nuk ju ofrohet kjo garanci për transparencë maksimale. Transparencë, nuk dije se sa është çmimi eksakt i asaj dite në cilën duam që të thyejmë titullin tonë. Prandaj sugjerimi është që të shfrytëzojnë të martën dhe të enten që janë ditët e tregtimit. Sigurisht. Deri në shtimin e tyre, siç po e planifikoni. Po. Po, rikthehemi grafikut. Për sa i përket grafikut, kanë qenë ditët e para të muajit shkurt, të cilët kanë pasur një vlerë transaksionesh më të larta, ka qenë data 4 shkurt. Më pas kemi pasur një reduktim të vlerës, po fakti që kemi pasur një reduktim të vlerës nuk do me thënë që është ullur volumi i tregtuar i titujve. Ka pasur pak a shumë të njëjtën mesatare që kanë ndjekur gjatë gjithë kësaj rrjedhe kohore të këtyre 3 muajve dhe sigurisht është përfunduar me datën 28 shkurt në cilën kemi pasur edhe një volum të konsiderueshëm të transakcioneve të ekzekutuara në bursë. Ndërkohë këto ditë të para të marsit si paraqiten? Këto ditë të marsit paraqiten gjithashtu. Ka një ndryshim të trendit me shkurtin apo ndoshta është ende herët, sepse ka vetëm 2 ditë tregtimi kanë qenë aktive gjatë muajit mars. Megjithatë, kanë ndodhur transaksionet e para për këtë muaj, kështu që presim që në vazhdim të muajit kemi
të kemi të njëjtat ritme si muaj shkurt dhe janar, edhe pse jo të kemi edhe ritme më të larta. Ndërkohë, interesi në drejtim të licencimit si rezulton? Të licencimit për kryerjen e operacioneve të tregtimit në bursë. Ka shumë kompani të cilat janë të interesuara që të vinë dhe të bëhen antare të bursës. Në fesë fundmi kemi antarësuar edhe një firmë brokerimi, një shoqëri komisionere, e cila sigurisht që është... Dhe sa ka arritur numri i brokerave aktualisht? Aktualisht neve kemi 5 antar në bursën shqiptare të titujve, pra i pesti është brokeri aktual i cili është miratuar për të bërë pjesë e bursës së Alse. Jemi në proces të instalimit të gjithë sistemeve dhe në proces të trajnimit në mënyrë të tillë që në momentin kur të fillojë tregtimi i tyre mos të kemi asnjë problem gjatë seancave zyrtare të tregtimit. Ndërkohë keni dieni se sa të tjerë kanë interes, sa janë në pritje të licencimit? Ka shumë kompani të tjera cilët e kanë shprehur interesin për të qenë pjesë e bursës, janë në proces duke plotësuar dokumentacionin e tyre. Disa kompani të tjera gjithashtu janë duke aplikuar për të zgjeruar licencën, por në mënyrë të tillë që të tregtojnë jo vetëm tituj borxhi qeveritar, por edhe tituj të tjerë të korporativ, të cilët neve tashmë siç diskutuam dhe në intervistë në para artë, është hapur rrugë, kështu që ekziston edhe kjo dritare tjetër, kjo mundësi tjetër, në mënyrë të tillë që të gjithë kompanitë të cilët kanë marrë një licencë të pjesshme, tashmë të shkojnë drejt autoritetit mbikëqyrjes financiare që të zgjerojnë licencat e tyre në mënyrë që në më kur të jetë gati komplet procesi i kryerjes e këtyre transakcioneve, të gjithë aktorët e tregut të jenë me të gjithë mundësitë e tyre për të zhvilluar tregun e kapitaleve në vendin tonë. Mirë, unë të falenderoj që erdhe edhe sot e përcolle informacionet mbi zyrtarinë e bursës për gjatë muajit shkurt, informacione mjaft të vlefshme, në fakt shërbejnë edhe për të gjithë ata që kanë pak njohuri në lidhje me bursën e mund të nxiten në të ardhmen për ta parë si një dritare. Neve i ftojmë të gjithë investitorët që cilët mbajnë aktualisht tituj edhe nëse kanë pyetje rreth mënyrës se si funksionon, neve jemi gjatë gjithë kohës të hapur. Nga ana tjetër, për të gjithë qofshin këta investitor apo individ të cilët janë kurioz të dinë se si është duke ecur bursa gjatë këtyre kohëve, neve kemi lancuar së fundmi në faqen tonë edhe databazën tonë të transakcioneve, kështu që i ftojmë të gjithë që të klikojnë edhe të shohin se si është ecuria ditore e bursës. Mund të marrin aty të gjithë informacionin e nevojshëm. Sigurisht. Mirë, faleminderit e punë të mbarë. Faleminderit dhe juve.